Jo të gjitha dutët vinë për keq. Është kjo komedia e cila po shfaqet në teatrin e Gjirokastrës dhe është një prej sukseseve më të mëdha të dramaturgut italian Dario Fo. Një farse e koklavitur brenda së cilës një ajdut që gjendet duke vjedhur në një banesë ndërpritet prejardhjes e një çifti që ka një marrëdhënie intime. E gjithë komedia përfshihet nga skena të shumta komike, moskuptimi, shtirje dhe komplikimesh komike alogjike. Në regjinë e Piero Shishit dhe Kudret Aligo, si dhe në interpretimin aktorve Clement Konomi, Irena Pilo, Drini Ila, Andon Pilo, për edhe dy të rinjve të sapo diplomuar që plotësuan kuadrin e roleve dhe skenografisë së shfaqjes, u përcot gjithia e shit tek publiku një prej veprave më të arrira skenike të këtij shekulli. Kjo është një komedie Dario Fos, është një komedian italian, është novelist edhe me sa duket është një komedi që është pëlqyer shumë nga publiku, duke vlerësuar brohoritjet edhe kërkesat e tij. Shpresojmë që ta japim edhe për turistat që vinë këtu në Gjirokastër. Unë kisha rolin e gruas së hajdutit. Besoj se u ndjeva shumë mirë faktikisht me trupën profesioniste të teatrit Zinisako, edhe shumë e mirëpritur. Shfaqja pritet të udhtojë për në skenat të tjera të jugut të vendit për gjatë sezonit veror. Kjo është shfaqja e parë për këtë vit e vënë në skenë për teatrit të Gjirokastrës.